Turizmi në Shkodër po njeh një rritje të ndjeshme dhe përpara nisjes zyrtare të sezonit. Një grup studentësh nga Belgjika zgjodhën pikërisht Shirokën për të eksploruar natyrën. Ata thanë se janë të mahnitur nga peisazhi i mrekullueshëm që bashkon malin me liqenin, teksa dëshironin të shijonin eksperienca të veçanta përmes sporteve ujore, si kanotazhi në liqenin e Shkodrës. I think it's a very beautiful city. I love the houses. Mendoj se është një qytet shumë i bukur, shtëpit janë shumë moderne. Desha të vi këtu sepse doja të shihja liqenin dhe nëse jam aq i guximshëm të notoja në liqen. Është një liqen shumë i bukur dhe unë dua shumë të shoh vende që kanë liqenin dhe malin së bashku. Është shumë këndshëm. Because it's a beautiful city and Zgjodhëm Shkodrën sepse është një qytet shumë i bukur dhe këtu ka shumë male. Megjithatë, uji në liqen duket shumë i ftohtë. Erdhëm sepse jemi student, kemi pushimet dhe këtu është shumë mirë. Yes, it's a gift for me. Kjo bluzë është një dhuratë për mua dhe më pëlqen. Përshtypja ime e parë, siç themi në frëngjisht, është një peisazh i bukur, është një vend shumë i mirë, njerëzit janë të mirë, të buzëqeshur. Bashkëjetesa fetare mes muslimanëve, katolikëve dhe ortodoksëve është diçka shumë e mirë. Unë nuk e zgjodha Shqipërinë, e zgjodhi mësuesja, por personalisht po më pëlqen shumë. Mësuesja ime propozoi Shqipërinë dhe unë i thash po. I say yes. Shkodra po e dëshmon gjithnjë e më shumë potencialin e saj turistik. Ky qytet po shndërrohet në një destinacion të dashur ndërkombëtar, ku natyra, kultura dhe mikpritja ndërthuren në mënyrë unike.